Flamur Noka deklaroi sot se djali ministri të punëve të brendshme Bledi Çuçi rezulton nga autoritetet italiane pjesë e skemës së trafikut të ilaçeve. Ai hodhi akuza ndaj ministrit dhe kryeministrit që po përpiqet ta fshehë përfshirjen e djalit të ministrit. Noka deklaroi se djali i ministrit ka kaluar kufirin me dokumente të falsifikuara me qëllim transportin e ilaçeve si pjesë e skemës së abuzimit për 600.000 eurosh. Kjo sipas tij është dokumentuar nga fashikujt e përgjimeve të prokurorisë italiane. Siç pohohet edhe në hetimet paraprake të prokurorisë së Milanës. Kështu, në faqen 4 të hetimeve, Endi Çuçi është i pari në listën e personave që kanë mashtruar me falsifikimin e dokumentave mjekësor për të hyrë në mënyrë të paligjshme në Itali dhe për të mashtruar sistemin shëndetësor italian. Në faqen 9 të hetimeve paraprake, djali i ministrit të brendshëm të Shqipërisë përmendet në cilësinë e personit që ka transportuar ilaçet në Shqipëri për llogari të kreut të skemës kriminale. Mbi djalin e Bledi Çuçit bie akuza e përdorimit parave, mallrave ose përfitimeve të tjera që rrjedhin nga një krim në veprimtari ekonomike dhe financiare sipas nenit 648 të Kodit Penal të Republikës së Italisë.